Kosovë, përshëndetje sërish, vazhdon procesi i numrimit si po ecën puna në Shkodër. Po, Esmeralda, në Shkodër po vazhdon procesi i numrimit normalisht, deri më tani nuk është fol për ndonjë problem apo pengesë. Këtu në KZAZ numër 2 ku ndohemi pra në pallatin e sportit ka vazhduar që nga lidha e parë pra asnjë moment nuk është ndal procesi i numrimit. Në atë kohë kemi pas vetëm 88 qendra votimi të përfunduar, ndërsa tani janë 113 qendra votimi nga 247 sa ka komplet bashkia e Shkodrës dhe vazhdon të jetë Benet Beci ai që prin edhe me përqindje pra dhe me vota, dikun afër 5000 vota më shumë ka Benet Beci deri më tani, pra prin me 59.74% karshi kandidatit pa Bars Fahia të koalicionit bashkëfitojmë që ka 20.26%. Ndërkohë në Malsitë Madhe po ashtu është Partia Socialiste që prin me 59.35%, pra ka 3.993 vota, për dallim nga koalicioni bashkëfitojmë që ka 2.187, pra 20.65%. Edhe në vaun e Dejes është Partia Socialiste po ashtu që prin me 3.190 vota, karshi kandidatit të bashkëfitojmë që ka 2.089 vota dhe është kandidati Partisë Demokratike që në këtë bashki ka 315 vota, pra ka vetëm 5.63%, ndërsa prin Partia Socialiste me 57.03% dhe koalicioni bashkëfitojmë ka 37.34%. Ndërkohë në PUK tashmë ka përfundu, do më thënë gjithçka, me që janë numru gjitha qendrat e votimit dhe rezultati nuk është se ka ndryshu, pra është koalicioni bashkëfitojmë ai që ka 3.480 vota për dallim nga Partia Socialiste që ka arritë mbledh 2.507 vota, pra në këtë bashki fitore ka korur kandidati i koalicionit bashkëfitojmë. Dhe kemi fusharzin po ashtu që e ka arritur të fitoj koalicioni bashkëfitojmë. Në atje, deri me tani, nga 16 kuti qendra votime që janë, 13 janë numruar, pra i kanë ngelur vetëm 3 qendra votime për të mbyllur numrimi gjitha qendrat e votimit, dhe në këtë bashki, pra koalicioni bashkëfitojmë ka 2.216 vota për dallim nga Partia Socialiste që ka arritë marrë 1.455, pra në përqindje janë 60.37 me 39.63. Në gjitha bashkitë, pak të ndere me tani nuk është se ka pas që është raportuar për ndinë problem apo incident, gjithë ka ka shku mirë. Të më drejten edhe këtu në Shkodër, nëse kemi parasysh natën e gjatë dhe për grupet e numrimit, nuk është se vrejt ndë një lodhje, vazhdojnë të punojnë pa ndërpremje dhe pa asnjë problem. Kuptoj. Mirë, Kosovë, ka përfaqësues politik aty që po i ndjekin procesin nga koalicioni bashkëfitojmë apo nga Partia Socialiste? Se sikur në shkallë shoh pak njerëz, pak interes. Tani unë mos t'i njoh, Esmeralda, po të paktën... Ata që njefa janë, se ata që si njefa s'ti, nuk na duhe. Ka pak njerëz që kryesisht... Dhe më dhe nuk është se kemi kondë një nga figurat kryesore të partive në Shkodër. Mund themi që kemi pa vëzhguesit e ose bejo diri që kemi taku edhe dje gjatë ditës në Malsitë Madhe, janë këtu që nga mëngjesi që po e monitorojnë procesin e numrimit, ndërko që njerë që po e shofin paka shumë procesin e numrimit janë kryesisht të rinë që kanë ardhë më shumë për të marrë vesh se si po shkojnë rezultatet, po jo dhe figurat njohura të partive kryesore që garojnë në Shkodër. Pra të pak të në këshu nga kjo që shojmë ne, nuk është të ka shumë njerës që po e ndjekin atë proces? Jo, shumë ka pak, më thëmë, janë 10-15 persona, po që kryesisht normal janë gjithë që kanë këtë, për ndryshë nuk është se policia po i lejën ty gjithë se cili. Pra në përjashtim, media vedem janë njerët që kanë edhe akreditimet për qënë pjesë, po thëmë qofte dhe monitorimit të qëndrave të numrimit.